për familjes Osmani, për Marigonin, po ky rast shumë i rënd ka ngrit indignat gjithë opinionin pra në Kosovë. Mendoj është një rast them i rrallë, por një rast i rënd penal kështu që tregon një bashkëpunim të mirë fillt mes komunitetit gjithësisht, po qytetarëve dhe policisë, edhe po atë pak më la përshtypje edhe mënyra e policisë që e këshillon qytetarët në momentin e caktuar që mos të hynë rreziku derisa të vjen policia që me qëllim që mos ketë edhe viktima tjera në të rastit. Mendoj kjo është shumë e mirëpritur. Çështja tjetër është se duhet ta përshkruaj se kjo bën në veprat penale, do thonë në kodin penal të përshkruar në pikën në paragrafin 1.2.4, po privimi i jetës nga motive dinake apo mizore, pra sikur që është përshkruar janë dikon 12 raste sipas motiveve së mënyrës së kryerjes, pra po në veprë të në kapitullin e 16 të kodit, pra të kodit penal të Kosovës për veprat penale kundër jetës dhe trupit, ku përshkruhet dënimi jo më pak se 10 vjet deri te dënim i përjetshëm. Në aspektin penal. Janë dënimet që parashihen në kodin penal të Kosovës në lidhje me këtë. Parashi për kodin penal edhe që parafërsisht tash mund të llogaritet edhe kjo që është në një prej atyre veprave që mund të përfillet edhe. E konsideruat si rast